Përshëndetje, miq. Sot është një temë në lidhje me i lumtur, i bashkangjitur dhe përsëri vuan. E bëj këtë video me qëllim që të kuptojmë që nëse dikush e ndjek këtë video dhe mendon që ka qenë i lumtur dhe tani ka arritur në një situatë për të cilën është i pakënaqur, sa do pak kjo video, nëse ju jeni duke e parë, do ju ndihmoj që të kuptoni edhe më mirë përse ndodh që eri i lumtur edhe eri i pakënaqur. Mësoni që në qoftë se lumturia ime, liria ime ka kushte, ajo me të vërtet nuk është falas. Nëse unë, po e lidh me veten time, po ndërkohë jeni dhe ju, nëse unë kam e shoh lumturin, pra ndjej që jam e lumtur se kam një punë dhe kjo është që e kërkojnë të gjithë njerëzit, pra lumturia që kam një punë, ose lumturia që kam një marrëdhënie, ose lumturia që kam para në llogarinë bankare, ose lumturia që dielli shkëlqen ose jo. Që të gjitha këto gjëra ekzistojnë në këtë realitet, sepse ne jetojmë në këtë realitet. Pra që të gjithë ne punojmë se do të jetojmë. Por ajo që unë kërkoj tani t'ju them, duke u lidhur dhe nga eksperienca jetës time, është se që të gjitha gjërat që ne i njohim dhe i dim në këtë realitet dhe ekzistojnë, pra çfarë thash më pak më parë, nuk janë në duart tona. Dhe përse nuk janë në duart tona? Le të marrim punën. Në qoftë se unë kam një punë, unë nuk jam i sigurt për këtë punë që kam, po kështu edhe për financat e saj. Pse? Sepse unë jam e varur dhe kam dhënë vlerën time, pra më ka vlerë punëdhënësi, ai që më ka punësuar. Pra nuk ka siguri. Mund të humbësh punën, mund të humbësh në këtë rast e financat. Le të marrim një marrëdhënie. Që të gjithë jemi të lidhur në një marrëdhënie, por në këtë marrëdhënie mund të ndodhi që e dashura ose i dashuri juaj mund të largohet. Tjetër, nëse që të gjithë kemi, unë këtu ku jetoj, sigurisht brenda është më ngrohtë, po ka qenë po thuaj se unë nuk kam kohë, më është një mrekulli, unë nuk kam kohë nga koha, është vetë e tillë, është po thuaj se ka qenë shira, sigurisht që deri dhe dielli dhe dielli e ka fuqin sepse është sezoni verës, po në përgjithësi nuk ka patur verë, ndërkohë që unë flas me familjen time dhe më kanë treguar që në Shqipëri po digjen temperatura mbi 40 gradë. Ndërkohë që unë ndri, nuk ju gënjej, e kam hequr batanien, shive, edhe trikon sepse i po bëj video, po jo se nuk është aq ftohtë, po nuk është në krahasim me atë që ju lini gjveshur. Pra në një fjalë se po largohem se e bëj edhe një çik videon për mirë, për të edhe për të qeshur. Gjithsesi është që edhe këto nuk janë në duart tona. Pra ju keni vap, unë kam freskët, nuk është në dorën tonë. Është sepse është ekzistenca e jetës, kështu është krijuar. Ajo që unë kërkoj t'ju tregoj është që këto gjëra, pra këto gjëra, ndryshojnë automatikisht. Dhe duke qenë se ndryshojnë automatikisht, detyrimisht edhe ne, pra na largohen këto gjëra, pra në këtë rast puna apo marrëdhënia apo siç i tregova. Detyrimisht edhe ne bëhemi të palumtur, pra lumturia jonë largohet, pra ne e humbasim. Mësoni që është e vërtet që kjo është, pra është ajo që ndodhë në këtë jetë, në këtë shoqëri, ndodhë pra në këtë botë, gjithka të kësaj që pola, edhe pse me të vërtet të mësoni tani që kjo nuk ka kuptim për të vazhduar jetën. Pra nuk është që shumica e di që këto gjëra ndodhin sepse kshu janë krijuar. Në asnjë mënyrë. Këto gjëra janë krijuar sepse vetë ne si qenie njerëzore, ne jemi qenie njerëzore,
Ne jemi të lidhur për të krijuar dhe për të jetuar jetën, por ajo që ndodh me ne dhe që ne kemi krijuar në këtë botë, këtë lloj, pra, që çdo gjë që edhe pse jemi të lumtur e humbasim, është që është krijuar sepse ne e shikojmë vlerën tonë te bota e jashme. Dhe këtë e që e shikojmë ne vlerën tek bota e jashme është sepse ne jemi dhe qëndrojmë në rolin viktim. Ndërkohë që universi ndryshon çdo ditë, ndërkohë që të gjithë jemi prezencë, që të gjithë e dinë që e zëm nuk po hyjmë gjatë, pra nga shekuj në shekuj ka ndryshim, po edhe fëmijët tan janë më mirë se ne dhe ne më mirë se prindrit, pra ne ndjejmë e shohim këtë ndryshim. Dhe pse ne bëjmë gjërat si kemi marrë nga të parët, apo si kemi mësuar qoftë prindrit tanë, qoftë instancat e të tjera, ajo që ne akoma nuk pra zgjedhim ose bëjmë në jetë, që zgjedhim pra erë lumturinë, erë pa kënaqësinë, është që edhe pse ne nuk e dim se çfarë rrugë zgjodhëm, pra nuk e dim zgjodha e zë majtas apo djathtas, edhe pse ne nuk e dim, të jeni të sigurt çfarë do lloj rruge që ju të zgjidhni, pra dhe që nuk e dini, po që zgjidhni një rrugë, është që në qoftë se ju zgjidhni të shkoni majtas, ajo që kërkohet është, nuk ka rëndësi se ku do shkoni, askush nuk e di se ku do shkoj, se thash, unë nuk e di që erë është nxehtë, e sot është shi, nesër është diell, unë nuk e di, unë linda, por nuk e di se kur do të vdes, e di që do vdes, por se kur nuk e di, pra jeta është e pa parashikueshme, çfarë do të thotë? Kur ju zgjidhni, pra zgjidhni, një rrugë është e vërtet, e zëmë zotë, zjodhët rrugën majtas. Okej, okay, vazhdo jep angazhimin, jep edhe energjin të ndë, pa asë një loj qarje në kuptimi që të zjedhësh midis pra rrugës ose majtas ose djatas, pra pranojni që të dyja, po në këtë rast ju zjodhët majtas, atere, jep energjin, jep edhe angazhimin tënd, pa asnjë lloj çarje, pa asnjë lloj ankese, pa asnjë lloj çfarë ju pra gjykimi të tjera, dhe t'jeni të sigurt që ju do të arrini diku. Po kështu nëse zgjidhni djathtas, pra në këtë rast kur ju keni, pra nuk dini se çfarë të zgjidhni, pra jeni situash të lëkundur majtas apo djathtas, ju do të zgjidhni dikat. Por ajo që ju duhet të dini është, ju nuk duhet të vuani apo të keni keqardhje, pra kjo është që të mos i bashkangjiteni, për atë që ju nuk arritët në jetën tuaj. Pra, çfarë do lloj që vjen në një moment dhe ju e kuptoni që ju nuk keni arritur diçka, por kërkoni, pra, edhe pse nuk e dini se që rrugë të merrni, majtas apo djathtas, duke i planuar të dyja, apo shkonë të majtën, apo merr të djathtën, nuk ka rëndësi, ajo që kërkohet nga ju është që ju të mos vuani apo të keni keqardhje për atë që nuk arritët në jetën tuaj. Pra, ajo që jiku, ne nuk mund ta kthejmë çfarë do lloj që ka ndodhur me ju në çdo aspekt të jetës. Mësoni që ajo që ne duhet të kuptojmë është që shpesh në jetë ne kalojmë në disa dimensione. Herë ne jemi, ndjehemi situash në një situatë, herë ndjehemi jo mirë, herë ndjehemi mirë, pra situata që ndjehemi mirë është që ne jemi në një dimension në hapjen e zemrës, pra. Dhe akoma më shumë ne arrim që të ngjitemi akoma edhe në një dimension më të lartë, pra në veten tonë, pra gjatë jetës tonë, ku ne bëjmë, pra fillojmë edhe bëjmë diskutime në lidhje me situatën, që ndoshta ishte më mirë të kisha bërë këtë, ose ndoshta nuk bëra mirë që bëra këtë, e të tjera. Pra ne kalojmë në moment ku ne fillojmë të lidhemi dhe të kuptojmë se çfarë po ndodh me ne në lidhje me situatën, me ngjarjet, me atë çfarë ka ndodhur me ju, qoftë dhe me sëmundje e të tjera, apo
që të gjithë e dini se çfarë ka ndodhur. Mësoni që çdo gjë që ndodh me ne, pra që ka lëkundje, eri lumtur, eri pakënaqur e tjera, është se ne nuk kemi zgjedhur për veten tonë. Pra, edhe në qofë se ju merë një rrugë martas, edhe në qofë se ju merë një rrugë djatas, për sa ko ju nuk zgjidhni për veten tuaj, do të thotë që herët avon në situatën tuaj, në çdo lloj aspekti të jetës tuaj, do të ndodhi diçka për të cilën nga i lumtur do të jesh i pakënaqur. Por, është dhe tjetra, në qofë se ju nuk keni zgjidhje. Pra nuk kemi zgjidhje, nuk dini të shkoni as nga ematja, nuk dini të shkoni as, nuk, pra nuk kemi zgjidhje. Atëherë është që ju përsëri do të vendosni të gjithë energjinë tuaj, të gjithë angazhimin tuaj, duke u lidhur në këtë rast dhe duke ndjekur këtë rrugë për të cilën ju nuk e dini. Pra nuk dini se nga të shkoni, nuk e dini dhe në këtë rast është ajo që ju jeni në këto video sepse jeni bërë të vetëdijshëm për diçka, por nuk dini se si t'i jepni atyre. Nëse jeni këtu ku jeni, ndiqeni këtë rrugë dhe do të arrini ajo që është më e rëndësishme, është të kuptoni që unë nuk ju rekomandoj që ju të shkëputeni nga njerëzit apo nga ajo gjërat apo çfarë do lloj që ju jep kënaqësi dhe e ndjeni mirë. Nuk jam për këtë që ju të shkëputeni nga këto, pra kur të zgjidhni veten tuaj në asnjë mënyrë. Nëse ju jeni në një marrëdhënie, ju të qëndroni në marrëdhënie dhe kësaj marrëdhënie të jepni akoma më shumë. Pra mirësi për sa kohë ajo ekziston me ju, pra jeni bashkë. Por, në ajo tjetër është që në qofë se ju kërkoni të visheni bukur, apo të bëni që fa ju doni dhe ju ndjeni këne aqësi, është e drejta juaj, të vazhdoni këtë gjë nëse ju jep kënaqësi e të tjera, mësim dhe shënim, ju nuk duhet t'i bashkangjiteni këtyre gjërave, duke parë vlerën në veshjen që ti po vishesh bukur dhe je ndryshe nga të tjerët, duke parë vlerën, për shembull, që ke ndonjë makinë, ke vlerë ndonjë makinë të bukur, të shtrenjtë e të tjera, dhe e kufizon veten pra me këtë makinë, pra do të tregosh botës së jashtme që unë kam këtë makinë. Okej, tani përse e bëj këtë? Unë nuk kam, t'ju themi ju të shesni makinën, apo të shisni gjërat që ju, roba tuaj, apo më thetash, nuk e kam në këta. Në qofë se ju ndjeni kënaqësi, ju t'imbani ato, ajo që kërkoj unë është që ju nuk duhet t'i bashkangjiteni këtyre gjërave, duke i dhënë vlerën pra me gjoja, me veshin e bukur, apo edhe në qofë se t'i jep kënaqësi, apo me makinë, apo me një shtëpi që ju bëni e të tjera, duke e bërë këtë për t'i treguar botës së jashtme që unë jam dikush, pra vlera jote duke u bërë në botën jashtme. Për sa kohë ju do të shihni këtë herët avon, ju do të kuptoni që e zë, kjo makinë për të cilën ti kufizove veten, pra e bashkangjite, edhe pse është e shtrenjtë një ditë do të prishet. Dhe kur ti bashkangjite saj, detyrimisht nga i lumtur do të kthesh, do të bëhesh i pakënaqur. Ose një banesë, e zëm që ndërtove një banesë dhe ndoshta natyra bëri një, sepse është jeta e paparashikueshme. Natyra të soli tërmeti dhe ta shkatëroj, apo nga faktor të tjerë të jashëm. Dhe kur ju jeni të bashkangjitur me atë që fa ndodhi me ju, pra nga lumturia që ti bëre diçka, duke u bashkangjitur, që ja, unë shite, kam bërë një shtëpi dhe punova fort, dhe bëra fort, e tjera e tjera, dhe çfarë do të thotë është që ti në këtë moment e humbet dhe duke u mbetur detyrimisht ti do jesh jo i lumtur sepse është ajo që është e bashkangjitur dhe kjo është. Mësoni që të kuptoni që çfarë do lloj që ju bëni, çfarë do lloj që ju krijonin për sa kohë ju e mbani veten edhe lidhni vlerën tuaj me botën e jashtme, mësoni që jeta juaj do të jetë herë, sepse kështu është jeta, herë të ngrehtë, herë të hulë. Jeta ka fillim, jeta ka dhe fund. Jeta ka fitim,
jeta ka dhe humbje, jeta ka lindje, jeta ka dhe vdekje. Mësoni që për sa kohë ne këto gjëra, edhe si qenie njerëzore, edhe si qenie njerëzore, ne jemi qenie njerëzore dhe ne jemi të shkëputur nga njëri tjetri, sepse ne jemi pra në varësi të botës së jashtme. Pra, për sa kohë ne do ta shohim vlerën në botën e jashtme, ne jemi të shkëputur, pra nuk jemi me veten tonë. Dhe duke mos qenë në veten tonë, ne bëjmë gjërat ashtu si i bëjmë të tjerët, dhe duke qenë se ne pra e shohim vlerën këtë të tjerë, kopjojmë të tjerët, për të cilën që të gjithë ne jemi ndryshe, unë jam ndryshe nga ju, që të gjithë jemi unik, ne jemi të lindur pra nga prindër të ndryshëm, kemi edukim të ndryshëm, kemi kultur të ndryshëm, kemi tradita të ndryshëm, jetojmë në vende të ndryshme, por gjithçka. Dhe pse ne jetojmë në vende të ndryshme? Ne përsëri jemi qenie njerëzore dhe gjithë ky univers i botshëm për të cilën ne jemi të lidhur me njëri tjetrin është energji. Pra, çdo lloj lajmi që merrni, çdo lloj gjëje që ju bëni e të tjera e të tjera, këto nuk se ke punuar ti. Ti ndoshta punon shumë, punon tek të tjerët, pra je vlerën tek të tjerët dhe punon ekstrem për të patur më shumë. Ashtu si kurse ka dhe njerës në ekstrem që jetojnë ullët. Ajo që unë ju këshiloj dhe ju rekomandoj, ashtu si unë gjeta lumëturin, paqen, balancën dhe stabilitet, strukturën e jetës time, është që të kuptoni që jeta, pra bota, është e ndërtuar, ka këtë strukturë. Pra, dielli lind, ta kuptoni, dielli lind, dielli perëndon. Dita lindi, pra vjen dhe ikën, vjen dhe nata dhe ikën. Unë marr frymë, unë e lëshoj frymën, pra edhe thith, edhe e lëshoj. Zemra thith, por zemra edhe pompon që na ushqen këto organe të mrekullueshme për të cilën janë akoma më të rëndësishme në jetën tonë. Ku ne nuk i japim rëndësi këtij trupi multidimensional që ka këto organe, për të cilën ne funksionojmë, për të cilën brenda këtij trupi ton është identiteti jon i vërtet, kush ne jemi, sepse është kjo zemër që ka çipin ton, ky çip që është ditëlindja juaj, është data juaj lindjes, muaj juaj lindjes dhe viti juaj lindjes, për të cilën në atë vit që ju keni lindur, dhe universi ka patur një zhvillim, pra sepse çdo ditë, çdo orë, çdo minutë, çdo sekondë që kalon, ka një rritje, një zhvillim, jo vetëm nga ana pra tokës tonë, ku ne pra zhvillohet dhe ju e ndjeni këtë ndryshim në klimat, në ndryshimin e gjërave që po ndodhin në lidhje me përmbytje e tjera, pra ka një evoluon dhe është cikli 26.000 vjeçar i tokës mën për të cilën ka një ndryshim, pra e përfundoi cikli 26.000 vjeçar dhe tani në anën ka filluar një cikli të ri për të cilën dhe ne si që njerëzori jetojmë në këtë tokë dhe ne kemi cikli të ri, pra dhe ne jemi në rilindjen tonë, në ndryshimin tonë. Për sa kohë ne do të qëndrojmë me gjërat që kemi kaluar dhe do të qëndrojmë me vuajtje dhe me keqardhjen për atë çfarë ne kemi kaluar, të jeni të sigurt që ne do të vuajmë. Prandaj, duke qenë se edhe vetë, pra dielli, duke qenë pra struktura e botës është e ndërtuar e tillë, është çdo gjë në këtë jetë, pra çdo gjë në këtë jetë, duke qenë edhe pra edhe ne e kemi, pra edhe e kemi, në këtë rast le të themi banesën që ke punuar fort, apo makinën që ke bler, apo çfarë ju keni, e por dhe e humbim, apo një marrëdhënie e ke krijuar, por dhe e humbën, edhe punën e ke patur një punë, por dhe e humbe të tjera, nuk ishe së mur, po së mure e të tjera, gjithçka, pra edhe i kemi, por edhe na humbim. Mësoni që nëse ne do të jemi të lidhur me veten tonë, po kur themi veten tonë, jo ta shohim botën, ky
është një model i ri pra ku ne lidhemi në vetën tonë dhe kjo kërkohet tani në këtë pra në këtë rritje të ndërgjegjësimit kolektiv ku njerëzimi po bëhet i vetëdijshëm, i ndërgjegjshëm, është që ne do të kuptojmë që ne do të kalojmë në një model që ne lindim dhe gjatë kohës që lindim edhe do të vdesim. Dhe mësoni që pyetja është: a është kjo jetë që ne po jetojmë? Pra është kjo jetë që ne po jetojmë tani pra me ndryshime dhe do të vazhdoj kështu herë lart, herë poshtë. Për sa kohë ne nuk do të jemi të lidhur me veten tonë, jeta jonë do të shkojë herë poshtë, herë lart. Dhe kështu është, por ka një mënyrë tjetër, ka një perspektiv tjetër të jetës, për të cilën edhe pse jeta është e paparashikueshme, edhe pse mund të kemi diçka, edhe pse mund të humbim diçka, ne përsëri, ku ne ardhim në lumturin ton, kjo lumturi nuk do të lëkundet. Pra, në qofë se ju doni të lideni me veten tuaj dhe të arrini në veten tuaj, në lumturin tuaj, ne duhet të shkëputemi nga ekstremi i jetës për të cilën, pra nga ekstremi i jetës, qofë kjo duke bërë pra më shumë e më shumë e më shumë pra ekstrem, duke kërkuar më shumë e më shumë e më shumë, ndërkohë që mund ta kemi dhe do ta humbasim, ndërkohë është ekstremi tjetër që të rrim të ulët, edhe kjo atëre. Më e mrekullueshme është të zgjedhim mesatarën. Dhe kush është mesatarja? Është ajo që ne të jemi të kënaqur me gjërat për të cilën na shërbejnë ne. Pra, që na shërbejnë ne direkt ne. Çfarë do të thotë? Kjo do të thotë që ne jemi qenie njerëzore, që do të punojmë me energjinë. Pse? Sepse për sa kohë ne do të jemi vetëm me modelin e mendjes, pra siç kemi jetuar në jetën e parë dhe ndoshta ju e ndiqni tani, sepse kuptoni që diçka me ju në këtë, sidomos në këtë kohë, kemi një ngarkesë mendore ose gjendje shpirtërore dhe fizike jo të mirë, duke një sikur jemi të sëmur ose edhe mund të jemi të sëmur e të tjera, pra të kësaj natyre, por ju bëjmë të vetëdijshëm që ju kërkoni të lideni me veten tuaj, kërkoni të ndryshoni dhe askush nuk ju ndryshon, askush nuk ju prek lirin tuaj, në momentin që ju dorëzojeni, pra kërkoni lumturin, kërkoni lirin dhe këtë pa kushte, pra në këtë moment pa kushte, kur të pa mu i e bërë e vetëdijshëm dhe ti nuk e di se cilën rrugë të ndjek, është majtas apo djathtas, pra nuk e zgjidhje, atëre duke ndjekur se ku do të çojë kjo rrugë, është që ne do të arrijmë në metodën harmoni, paqe, balans dhe strukturë. Por që të arrijmë në këtë, pra në këtë metodë, të jemi të sigurt që ne duhet të shkëputemi nga ego. Për sa kohë ne nuk shkëputemi nga ego, ego është ajo që është pjesë e jona e cila është e krijuar gjatë eksperiencës së jetës, nga fëmi deri tani, por edhe diçka që është e marrë nga të parët tanë, jo pa qëllimit tonë që i ngjan gjyshit ose tetas, ose për shembull ke qenë një person që e lindur në një familje që ka qenë shumë besimtar, pra edhe këto gjëra ti ke me vete, shënim, nuk kam asgjë me fetë, nuk kam asgjë me religionet, nuk kam asgjë me atë flas për energjinë, dhe kur flas për energjinë, ka të bëjë me atë që është universi. Universi është energji dhe gjithçka që ne marrim ajër, pra unë marr ajër dhe fit ajri, pra fit këtë ajër dhe jetoj dhe nxjerr, është ndërkohë që unë marr fuz dhe informacionin nëpërmjet kokës time, ku mendja më shërben për të komunikuar për atë që unë ndjej, për atë që unë kam situatën për të cilën unë kaloj. Pra çfarë do të thotë, është që ne që të arrim në këtë metodë, pra që ka të bëj shumë me lumturin dhe që lumturia të mos ketë lëkundje, sepse jeta është e paparashikueshme,
Por ajo që ne është të mos duke mos u bashkangjitur asaj që ne na kënaq, pra të mos u bashkangjitemi asaj, të mos shqetësohemi për atë, do të thotë që ne do të tërheqim gjërat me lehtësi, por që ti tërheqim këto gjëra me lehtësi dhe sidomos që të arrini me të vërtetë në balancën tuaj, në strukturën tuaj, është një punë e fuqishme me egon tuaj dhe prandaj po e bëj tani që në qëllim që të arrini në lumturinë tuaj. Është që ju do të punoni dhe të kuptoni që mendja jonë, pra hijet mendore për të cilën ne kemi, nuk janë të lidhura me botën fizike. Pra është ajo që ju keni mësuar që të bëni, të jeni më të mirë se të tjerët, dhe ndërkohë ju të paraqiteni duke qenë dikushi dhe duke qenë dikushi. Shpesh për të qenë dikush, edhe pse jeta ju sjell vështirësi, ju përpiqeni të mashtroni veten, ju përpiqeni të gënjeni. Pra, çfarë do të thotë? Ju në këto janë hijet mendore për të cilat për të dukur që në botën e jashtme ti je, pra normal, je mirë sepse kështu të do shoqëria, edhe pse ke probleme tjetër, për të dukur ose kërkon pra vlerën tënde e kërkon duke u krahasuar tek të tjerët, pra duke ja dhënë të tjerëve atë që ti ke, duke ja dhënë të tjerëve sepse ti nuk beson në veten tënde. Kjo ka të bëjë me atë që ne jemi të lidhur me këto hije mendore dhe me këtë, pra janë të lidhur, hijet janë të lidhura normal, nuk janë pse janë të lidhur me botën fizike apo me materie. Normal, nuk janë, sepse ne nuk kemi lindur, a ke lindur ti e zëmë të bësh tashe teme, a ke lindur ti të gënjesh, a ke lindur ti të mashtrosh, a ke lindur ti të mos tregosh të vërtetën e jetës tënde, apo të merresh me pije apo me mteta, askush nuk ka lindur me këto vese, askush. Pra këto gjëra janë futur gjatë kohës së rritjes tonë, pra te jetës tonë nga fëmijë deri më sot. Pra të kuptoni që kjo nuk ka të bëjë me lidhjen fizike apo të materisë për të cilën ne jemi programuar gjatë rritjes tonë. Ajo që është edhe që kërkohet nga ne është që ne të zbulojmë veten tonë. Pra, prandaj jeni këtu që të zbuloni veten dhe të kujtoni dhe të mbani mend që ne nuk mund të fiksojmë jetën, pra ndajeni mendjen, ju nuk mund të fiksoni as punën tuaj, ju nuk mund të fiksoni as marrëdhënien që i keni humbur më tash, pra duke u bazuar në metodën e mendjes. Për sa kohë ju do të vazhdoni të merreni me historitë e mendjes për atë që ju keni kaluar në situatën, është jo vetëm që keni humbur lumturinë, sepse jeni, pra jeni në një situatë vështirë, por ju vazhdoni të qëndroni të jeni edhe me vuajtje, pra me pak kënaqësi. Mësoni që ne të arrim në metodën e mrekullisë, pra në bukurinë e jetës, ne duhet që me të vërtet të kemi trup të shëndetshëm, të kemi emocione të shëndetshme dhe ndërkohë edhe mendje të shëndetshme. Për sa kohë ne këto gjëra nuk kemi në harmoni, për sa kohë ne nuk kemi në harmoni, këto janë ato që ju jetoni akoma me varësinë e rrethanave të jashme. Pra ju keni akoma hije të cilat janë të bazuara nga gjërat që ju keni mësuar nga e kaluara, qofshin sjelljet, zakonet, mendimet, fjalët, varësitë që ju keni e të tjera. Pra mësoni që të arrini në lumturinë dhe të mos keni lëkundje, ju nuk keni pse jeni të varur nga rrethanat e jashme. Dhe kjo është që ju, nëse e pasqyroni veten tuaj me atë çfarë bota jashtë me kërkon, jeni të sigurt që ju jeta juaj do të vazhdon i lumtur dhe i palumtur. Dhe ajo që do të humbisni është që jetë ka dhe ne jemi në një jetë, ne jemi në një botë, ne jemi që të gjithë një, e vetëmja gjë është që ka edhe një mënyrë tjetër për të jetuar jetën i lumtur, pa u bashkangjitur gjërave dhe duke arritur në këtë lumturi, në paqe, në harmoni, në balancë, në strukturë, ne do të arrim në lirinë e vërtetë të jetës tonë. Pra,
kuptimi i vërtet i sekreti i lumturisë është shënim, shënim, shënim. Ju ti shikoni situatat apo ngjarjet ashtu si janë, ashtu si janë në të vërtetë. Pra, ti lejoni, pra situatën, çdo situatë që ju keni krijuar, ashtu si ajo është. Dhe asnjëherë të mos mendoni se si duhet të jetë, për sa kohë ju do të mendoni se si ju duhet ta keni situatën apo çfarë do lloj në çdo aspekt të jetës, të jeni të sigurt që ju për një moment do të jeni të lumtur, por shumë shpejt do të arrini në pakënaqësi, sepse ju do të përdorni metodën e asaj që ju nuk ndryshoni që të zgjidhni gjërat duke u lidhur me zgjidhjen me veten tuaj për atë, përse nuk shkojnë gjërat tek ju ashtu si ju i dëshironi, i ëndërroni, por pra nuk e arrini atë që ëndërroni, sepse ju bazojeni akoma me atë që çfarë ju keni kaluar, duke vazhduar me atë që keni kaluar, ndërkohë që ju nuk mund të ndryshoni më atë kur, ajo që iku, ju do të vazhdoni se çfarë kërkoni, pra duke menduar për atë se çfarë duhet të jeni, ose duhet të keni, pra për të ardhmen, dhe arroni të jetoni në moment me veten tuaj, për atë çfarë ju ndjeni në këtë moment. Dhe sekreti, pra ndjeja atë që ti ndjen në moment, ashtu si është, lejoje të jetë ashtu si është. Dhe ti jeni të sigurt se duke e lejuar dhe duke e ndjer atë, pra emocionet tuaja apo atë çfarë mendimi ju sjell, pra mos bëni histori për atë që kaloi, por pse ta solli, pse të shqetësoi ky mendim apo ky emocion, dhe pse trupi jot nuk ndjehet mirë e të tjera, duke i bërë këto në balancë, ju do të kuptoni që atë që do të mësoni nga situata, të merrni atë më të mirën dhe të lini atë që nuk ju shërben pa gjykim dhe pa kritikë. Dhe vetëm kjo mënyrë, duke mos e gjykuar atë që kaloi, duke mos e gjykuar atë që kaloi, sepse në fund të fundit është jeta jonë, ju do të arrini në lumturi dhe në qëndrueshmëri, sepse ju nuk i bashkangjiteni më gjërave. Pra nuk i bashkangjitesh më asaj se çfarë kaloi, dhe çfarë bëri, dhe duke mos e gjykuar dhe duke mos i dhënë kritikë, ti arrin në harmoni, në balancë me veten tënde, në paqe, në jetë pa stres dhe mbi të gjitha në strukturën tuaj. Aventura më e madhe që ju mund të ndërmerrni ndonjëherë, por them ndonjëherë sepse askush nuk ju prek lirin tuaj, është që të jetoni ëndra tuaja. Pra çfarë do të thotë? Çfarë do lloj rrugë që ju do të zgjidhni, se është e drejta juaj të zgjidhni atë që doni, është liria juaj, nuk ja u prekun lirin, nëse doni të ndryshoni, do të ndryshoni, nëse doni të jetoni ëndra tuaja, është që ju të jetoni ato, por që të jetoni ato, ju duhet të lidheni me veten tuaj, dhe që të lidheni me veten tuaj, është edhe kur nuk e dini se ku do të shkoni, nuk është nevoja të dini rezultatin, sepse për sa kohë ju doni të dini rezultatin, ju e bllokoni energjinë. Pra në këtë rast ju do të punoni me atë që të arrini në durim, të arrini në qëndrueshmëri, të jeni optimist edhe kur ka pengesa për atë rrugë që ju keni drejtuar, pra të vazhdoni të angazhoni, të vazhdoni energjinë tuaj, të vazhdoni sepse universi çdo ditë ndryshon, ne jemi pjesë e universit, jemi qenie njerëzore, ndryshojmë duke vazhduar pra jetën në kuptimin asaj që ty të jep kënaqësi, por që kjo lumturi nuk të ndryshon, të jeni të sigurt që ju jeni në veten tuaj të lartë. Dhe prandaj jetoni ëndra tuaja duke u lidhur në fillim me veten tuaj të lartë, që do të thotë të zgjidhni për veten tuaj, në fillim të ktheni energjinë tuaj që keni harxhuar duke e dhënë të tjerëve apo gjatë gjithë eksperiencës së jetës tuaj, për të cilët prandaj jeni në këto video, dhe më pas do të kuptoni që sa e bukur është jeta kur ju jeni të lidhur, doni veten tuaj, dhe jo vetëm që doni veten tuaj, ju doni përreth dhe doni gjithçka.
kjo është sekreti i lumturisë. Të lidhemi sepse ne jemi qenie njerëzore që të jetë të lindur me vlerë. Dhe kjo vlerë është hapni zemrën dhe duke hapur zemrën dhe duke e lënë mendjen të qetë, okay, është ego jon, ajo do të iki, do të vdesi, por sepse ashtu më iku dhe mua, pra Diana e parë diç, po në të vërtetë e kaluar ai më është si një film, por është me të vërtetë e kam lënë me dëmshuri, me dashuri, sepse në fund fundit ishte jeta ime dhe prindrit e mi apo dhe shoqëria ishin në rolin viktim, dhe ata nuk e dinin, dhe tani ja kam lënë atje, te toka mëm, atje ku lindi, pra atko ishte e rregullt, tani të vazhdojmë të jetojmë me zhvillimin e jetës, sepse bukuria e jetës vazhdojmë çdo ditë me ndryshojmë. Dhe me mua, miru pafshim, deri në video tjetër, faleminderit.